Mutit, shikojmë se si do tjetë ai në rajon, dhe natyrisht Tanja na informon më shumë për detaje dhe të shohim se si do tjetë ky mëngjes. Atëherë Tanja, çfarë trejash kemi mbi rajon? Fakt. Ja ku jemi, po. Në fakt në rajon kemi një mëngjes të freskë, të ftohtë, më saktë, përjashton një pjesë Maqedonisë Jugore, pjesa tjetër është e ftohtë dhe me diell në të gjithë rajonin jugor të Ballkanit. Megjithatë detajet Blendi dhe Ulona për Malinezi dhe Kosovën, Maqedoninë paraqiten në kushtet e motit të ftohtë, të paktën deri afër mesditës. Megjithatë kemi mbi zotrim të motit të kthjellit në të tre këto vende. Konkretisht për Malinezi kemi kryesisht kthjellimin, nëse vranësira do të jenë të lehta dhe kalimtare në zonat veriore dhe lindore të Malit të Zi, dhe Kosova paraqitet e kthjellët me vranësira kryesisht të lehta gjatë pjesës së dytë të ditës. Po, në të njëjtat kushte, njëjtat tablomoti në fakt paraqitet edhe për Maqedoninë, aty ku kemi kryesisht motë me diell gjatë gjithë ditës së sot. Me vlera termike ashtu si kundër tham, megjithëse kanë patur një rritje të lehtë në orët e mëngjesit, rritja ka qenë e lehtë, mbeten në disa zona të Malit të Zi temperaturat lehtësisht nën zero, pra kemi deri në minus 2 në zonat e thella në verilindje të Malit të Zi, ndërsa maksimumi jo më shumë se 17 gradë Celsius, bëhet fjalë për kryeqytetin Podgoricën, pa shumë Kosova gjatë ditës së sotme do të shënojë vlerat nga 0 veriu i Kosovës, pra Mitrovica gjatë orëve të mëngjesit dhe jo më shumë se sa 15 gradë Celsius në zonat jugore, kryesisht Prizreni dhe Gjakova. Përsa i përket Maqedonisë veriore, gjatë ditës së sotme, megjithëse do të kemi kthjellime, kemi jo më shumë se sa 15 gradë Celsius maksimumi në qytetin e Manastirit, megjithatë përgjithsisht Maqedonia veriore ka temperatura disi më të larta se pjesa më e madhe e Malit të Zi dhe e Kosovës gjatë mëngjesit të sotëm, megjithëse në mesditë tham kemi jo më shumë se sa 15 gradë Celsius. Ky është informacioni për rajonin, shumë shkurt mbetet Italia jugore në kushtet e motit ekstrem, jo vetëm sot, por edhe 2-3 ditë në vijim, ka një fuqizim të ciklonit, Blendi dhe Ulona, ka një fuqizim të ciklonit në mesdhemun jugor, i cili po grumbullon energji nga deti mesdhe për të gjeneruar rreshje me intensitet të lartë. Ciklon po thoshe? Ciklon është një uragan i natyrës, po, jo, është apo është kështu? Uragani i vogël do thosha, uragani i natyrës së mesdheut, Medicane. Është një term i ri që është vendosur për uraganët, prezencën e tyre. Nuk janë tamam uragan, po janë më të fuqishëm se sa një qendër ciklonare, se një stuhi ciklonare. Diçka më e madhe se stuhia ciklonare quhet Medicane në mesdhe dhe Italia jugore në fakt do të ketë. E bën motin e keq pra, e bën motin e keq gjithë ditën, kjo është. Po. Mot ekstrem të paktën për 3-4 ditë thua se pa ndërprerje. Okej. Okay. Takojmë me Tanjën pak më vonë për të mësuar dhe rifreskuar edhe një herë tjetër edhe situatën mbi vendin tonë.